Mbrëma të nderuar shikues të emisionit Uniko, jemi së bashku si çdo të hënë orën 21 në televizionin Klan Plus. Ky emision ritransmetohet të martën në të njëjtën orë në Klan Maqedonia. Sonte do flasim për dy ngjarje të ndryshme të ndodhura në periudha të ndryshme, gjatë muajit shkurt dhe gjatë muajit mars. Fillimisht do e nisim me një ngjarje të ndodhur me datën 20 mars, një ngjarje e rëndë e cila tronditi qytetin e Durrësit. Edmond Koçi, apo i njohur Simon Çekiçi, është ekzekutuar në një atentat mafios në lagjen 16 në Durrës rreth orës 8:40 minuta. Por çfarë ka ndodhur në të vërtetë me këtë ngjarje? Cili është backgroundi i Edmond Koçit? Që nga përmendja e tij, për herë të parë për një ngjarje të ndodhur me 5 korrik të vitit 1999. Nga i penduari i drejtësisë, dëshmitari i mbrojtur Adriatic Soli, dhe tek më pas arrestimet për mbajtje të armëve pa leje dhe kalimi i një biznesmen të fuqishëm në qytetin e Durrësit. Për më shumë, ndiqni materialin që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio. Edmond Koçi, i njohur ndryshe edhe Simon Çekiçi, u ekzekutua në një atentat të mirë organizuar mëngjesin e ditës së shtunë në Durrës. Ishte ora 8:40 e datës 20 mars 2021, kur makina e Simon Çekiçit ju zuri rruga nga një tjetër automjet në lagjen numër 16 të qytetit bregdetar. Ishte një automjet Mercedes S-klasë, ngjyrë zezë, që qëndronte përpara makinës Mercedes ML të Edmond Çekiçit. Ky i fundit ishte ulur në sedilin e pasagjerit në vendin e parë. I pari që doli nga makina dhe u përballë me vrasësit ishte shoferi i Mont Çekiçit. Ai u afrua tek makina e autorëve për të kërkuar sqarime pse kanë bllokuar rrugën. Njëkohësisht, pas daljes së shoferit nga mjeti, edhe Mont Çekiçi hapi derën e tij të pasagjerit për t'u folur personave që ndodheshin në Mercedesin e zi. Pasi u siguruan për objektivin e tyre, autorët nxorën armën dhe filluan të qëllonin me breshërinë në drejtim të 43-vjeçarit, duke e lënë të vdekur në vend. Ndaj tij u derdhën plot 37 plumba Kalashnikovi, ndërsa shoferi Çekiçi u largua me vraps apo pa armët në duart e vrasësve. Ai shpëtoi dhe nuk pësoi asnjë lëndim. Në dëshminë dhënë në polici, shoferi Edmond Koçit tregoi dinamikën dhe tha se vetë viktima kishte shkëmbyer disa fjalë me autorët duke ju kërkuar që ta hapnin rrugën pa e ditur se çfarë po ndodhte realisht. Pas ekzekutimit, në zonën e suktit u gjet Mercedesi S-klasë, i përdorur nga vrasësit. Kur hetuesit mbërritën aty, automjeti ishte në flak, ndërsa të dyshuarit ishin larguar në drejtim të paditur. Brenda makinës së autorëve u gjet një automatik AK-47, ndërsa targat e mjetit rezultuan se ishin të vjedhura në Tiranë. Krismat po i dëgjuam. Ishtë vetëm dëgjuam dy herë Kalashnikovi. Filloj e para, ndalë e filloj prapë. Pun minutash. Nga dinamika e vrasjes dhe mënyra e ekzekutimit, hetuesit dyshojnë se ekzekutorët janë profesionistë. Policia dhe prokuroria vjojnë punën me hetimet në disa pista për të identifikuar vrasësit, por edhe porositësit. 20 persona u shoqëruan pas ngjarjes, por u lanë të lirë pasi nuk dhanë asnjë informacion të vlefshëm. Viktima Edmond Koçi ose Mont Çekiçi kanë qenë antar i bandës së Durrësit, njëri i afërt i Lul Berishës, edhe mik i kunatit të këtij të fundit. Ai ishte person me precedent të mëparshëm penal. 43-vjeçari ishte arrestuar një vit më parë për armbajtje pa leje dhe më pas ishte lënë i lirë me argumentin se ishte infektuar me COVID-19. Edhe në vitin 2009 ishte arrestuar dhe dënuar me 2 vite burgim për të njëjtën vepër penale. Ai konsideroi nga policia e Durrësit si person me rrezikshmëri të lartë. Për herë të parë zyrtarisht si i lidhur me bandën e Durrësit, emri i Edmond Koçit përmendet nga ish-antari i kësaj bande dhe i penduari përpara drejtësisë, që më pas mori edhe statusin e dëshmitarit të mbrojtur të drejtësisë, Adriatic Dritan Coli. Në dëshminë e dhënë para hetuesve, ai e lidh emrin e Edmond Koçit me përgatitjen para vrasjes të Edi Ongarit. Ngjarja kjo ndodhur më datën 5 korrik 1999 në qytetin e Durrësit. Sipas dëshmisë së Colit, Mont Çekiçi kishte shërbyer si informator në vrasjen e Ed Ongarit.
Ka qenë korrik i vitit 1999. Unë shkova në shtëpinë e Lulit dhe gjeta Jul Meçen. Aty ishte edhe Plarenti. Lulin e tha të merrim dy armët Scorpions dhe një kallash që e kisha mbrapa në bagazh, si dhe një parukë të kuqe, dhe t'i çonim tek shtëpia ime, se do t'i binim Edit bashkë me Jul Meçen. Unë ashtu bëra dhe po prisja gati në shtëpi. Mora edhe një Benz 240 që ma dha Luli për ta përdorur për vrasjen. Këtë makinë ai nuk e ka përdorur më parë. E kam parë vetëm atë ditë që e mora unë. Pas një ose dy ditësh, Plarenti, Luli, Indriti dhe Klodi ishin tek shtëpia e motrës së Lulit, e cila ndodhet në kryqëzim tek muzeumi, në një pallat në katin e 5. Më mori Luli në telefon dhe më tha që merr makinën dhe një Scorpions dhe kallashin dhe hajdet e peskaçi në hyrjet e lagjes. Shkova aty dhe gjeta Lulin, Klodin dhe Indritin. Kipëm të katër te Benzi Jeshil. Në atë moment më mori gruaja në telefon, gruaja e Lulit, të cilën e kishte lajmëruar Edmond Koçi, të cilit ne i themi Mon Çekiçi, i cili ka lidhje krushtie me Lulin. Mondi i kishte parë në një lokal afër shtëpisë së tij, që në mëngjes rreth orës 10, që ndodhet afër Bar Buffet stadiumit. Luli hipi në timon, Klodi në vend të parë, kurse unë me Indritin ulëm mbrapa. Në atë moment Luli vuri parukën e kuqe, ndërsa Klodi vendosi kapelen dhe unisëm. Scorpionsin e mori Klodi, ndërsa kallashin e kishim ne mbrapa. Unë dhe Indrit taullaj në sedilen e pasme. Unisëm dhe kur u afrom tek lokali, Luli më tha që të zbrisja dhe të shikoje sa vit ishin dhe t'ia bëje me shenjë. Unë zbritën nga makina dhe u afrova, dhe pashë jashtë lokalit ishin ulur te karriget Edi me dy veta të tjerë. Unë i bëra shenjë Lulit me gishta dhe i thash janë tre veta, Edi me dy të tjerë duke pirë kafe. Në atë moment, zbriti Luli me parukë të kuqe në kokë dhe me kallash në dorë, ndërsa Klodiani kishte vënë kapelen e zezë për meshini me stre para dhe Scorpions në dorë. Ata u afruan anës së murit që të mos i shihnin dhe dolën përballë me tavolinën, dhe Klodi e qelloi nga afër Edin me breshëri. Edi rapërmbysi për tavolinës. Ata hipën në makinë dhe u larguan, ndërsa unë ika në këmbë në shtëpi. Ata e lanë makinën afër rajonit të policisë, në një rrugëzi që del te ish tregu industrial, afër shtëpisë së Mir Hotit, që është doktor. Më vonë ata vinë në këmbë te shtëpia ime, Indriti, Luli dhe Klodi. Në shtëpi kisha njerëj. I pyeta unë, po makinën ku e keni lënë? Dhe ata ma treguan vendin. Ata thanë që i kishin lënë të gjitha gjërat brenda. Pas ca minutash te rrugica para shtëpisë erdhi një makinë që nuk e mbaj mend se si ishte dhe mori Klodin e Indritin dhe iku. Luli u largua në këmbë. Pas një ore unë shkova vet pa më thënë njerëj dhe mora makinën që kishte çelësat në Kroskot dhe ishte te shtëpia e Mir Hotit dhe e çova pas muzeumit afër shtëpisë time. Mora armët dhe parukën dhe i fsheja në një ferr afër. Megjithse emri Mont Çekiçit u përmend në dëshminë e Colit për ngjarjen e peskorrikut 1999, ajo nuk u arrit të merrte trajtën e faktit ligjor për të ngritur akuzë me justifikimin se mungonte provueshmëria, por sipas dëshmisë së Colit, vrasja e Ed Ongarit kishte ndodhur pasi grupi Lul Berishës dyshonte se ai kishte strehuar vrasësit e shokëve të tyre, Ilir Xhunga dhe Arben Paja. Sipas drejtuesve të bandës së Durrësit, vrasja e dyfisht kishte ndodhur nga Marcel Sotira, Gazmend Braka, i njohur me Nofkën Gaxhaj, dhe Viktor Ymeri. Dy të fundit u arrestuan në Durrës gjatë një operacioni blitz të policisë, ndërsa Marcel Sotiri, për të cilin nuk kishte prova, kishte shtuar masat e sigurisë. Ky fakt përmendet nga dëshmitari i mbrojtur i drejtësisë Adriatik Coli. Aty unë mora vesh që çunat ishin qelluar nga Gaxhaj dhe Viktor Ymeri, të shoqëruar nga Marcel Sotira e disa të tjerë që banonin në Durrës. Të gjithë këta persona kishin qenë të strehur tek shtëpia e Eduard Ongarit. Klodi na tha të marrim armët dhe të shkojmë të qellojmë Gaxhajin, ku të jetë, por nuk e la Luli. Dy ditë më pas, unë isha tek shtëpia e Klodit, dhe aty ka qenë Klodi, Plarenti, Luli. Aty u bisedua se si kishte ndodhur ngjarja. Pas kësaj ngjarje, u arrestua Gaxhaji dhe ujërat u qetësuan. Në të njëjtën kohë u kthye nga Italia Indrit Taullau, i cili kishte shtëpi në spital. Unë rrihej tek shtëpia e Lulit, që e kishte marrë me qira Plarenti, afër shtëpisë së tij, kurse Klodi afroi në shoqëri Indrit Taullain. Gjatë takimeve tona, ne po bisedonim se kë do vrisim më pas. Muhabetet i drejtonte Klodi dhe Luli, edhe ne merrim pjesë në këto biseda. Në këtë kohë, çunat vendosin që të vrisim Ed Ongarin, pasi ishte ai që kishte strehuar vrasjet e Ilir Xhungës e Arben Pajës në shtëpinë e tij.
Më 21 gusht të vitit 1999, grupi ekzekuton Marcel Sotirën pas infiltrimit të një femre e cila e joshi dhe nxori në prit. Por Edmond Koçi megjithse arriti të shpëtonte akuzave për përfshirjen në vrasje, në vitin 2008, në datën 14 korrik, ra në prangat e Reneas. Por si raportohej në mediat vendase arrestimi Mont Çekiçit në atë kohë. Një tjetër anëtar, i të ashtu quajtur banda e Lul Berishës, është arrestuar në qytetin e Durrësit, teksa kishte shkuar në një pikë loto sporti për të shijuar ndeshjet e kampionateve më të mira të Evropës. Operacioni i policisë i koduar Dara prangosi 30 vjeçarin, i cili, kur ndjeu rrethimin, tentoi të qëllonte mbi specialet e Reneas, por ata nuk ja dhanë shansin pasi e bllokuan më një herë. Policia e shtetit njoftoi se është arrestuar 2 ditë më parë në qytetin e Durrësit Edmond Koçi, i njohur si antar i bandës së Lul Berishës. Arrestimi është kryer nga forcat e policisë së qytetit bregdetar në bashkëpunim me superspecialet e Reneas. 30 vjeçari, i njohur edhe me emrin Edmond Çekiçi, në momentin e arrestimit u orvat të qëllonte me pistolet mbi policët e Reneas, por u bllokua më një herë, thanë burimet policore. Operacioni i koduar Dara u zhvillua në një nga lokalet e Euroloto në lagjen numër 16 të qytetit bregdetar. I riu u prangos për akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë, por burime nga drejtoria e policisë së qarkut Durrës bëjnë të ditur se arrestimi i tij u hap rrugën hetimeve të reja mbi disa vrasje të vitit të fundit në zonën e spitalës dhe në lagjen numër 1 të qytetit, ku mendohet se 30 vjeçari Edmond Koçi ishte i përfshirë. Forcat e policisë sekuestruan në cilësinë e provës materiale edhe pistoletën me 9 fishek, me të cilën Koçi tentoi të qëllonte mbi forcat speciale. Në dosjen e tij do të shtohet edhe akuza e mbajtjes pa leje të armëve dhe municioneve luftarake. Në momentin e arrestimit të Koçit në gjykatën e krimeve të rënda, paralelisht zhvillohej një proces gjyqësor në ngarkim të akuzuarve si antar të bandës së Durrësit. Në datë 21/5/2009, gjykata e Durrësit dënoi të pandehurin Edmond Koçi me 2 vjet burgim. Nga gjykimi, ka rezultuar se ky i pandehur ka qenë i shpallur në kërkim në zbatim të vendimit penal numër 200, datë 23/3/2008, i gjykatës së rrethit gjyqësor Durrës, i dënuar për veprën penale të parashikuar nga neni 278 fraksion 2 i kodit penal, me një vit të 6 muaj burgim në munges dhe gjatë kontrollit ushtruar nga policia e Durrësit, është kapur në një lokal të lagjes numër 12 të Durrësit, duke u gjetur me vete një armë zjarri pistolet e tipit TT, model 54, e kalibrit 7.62 mm, me numër të fshirë, me 9 fishek që ndodheshin në krehërin e pistoletës. Pas këtij arrestimi dhe shlyerjes së dënimit, Edmond Koçi i futet botës së biznesit. Në dhjetor të vitit 2011 ai bëhet bashkortak duke blerë aksione në një prej 3 kompanive të vetme të ngarkim shkarkimit në portin e Durrësit. Kompania Liburnët 1 ka si objekt aktivitetit ngarkimin dhe shkarkimin e mallrave të ndryshëm, rifugjo, minerale, likuide e të tjerë, nanijet e importit dhe eksportit në portin e Durrësit, si dhe përpunimin e tyre në magazina dhe sheshe teknologjike, shitblerje të makinerive dhe pajisjeve që i shërbejnë aktivitetit mësipërm, lojra zbavitse për fëmijë, cirk dhe lojra me korrent, import-eksport të lojrave, kafshëve dhe shpendëve të gjalla e të tjera, tregtim me shumicë dhe pakicë të artikujve të ndryshëm, prodhim dhe tregtim konfeksionesh industriale, ushqimore, makineri të ndryshme. Që prej asaj periudhe, Edmond Koçi do të arrestohej edhe 2 herë të tjera për armbajtje pa leje. Herën e fundit ajo arrestua në shtator të vitit 2020, u kapë pistolet nga policia e Durrësit dhe ju ndryshua masa e sigurisë në arrest shtëpie me kërkesë të prokurorisë. Në një raport të Ministrisë së Brendshme, thuhej se Edmond Koçi është pjesë shoqërore me Lulcin Berisha, Luli, Emiliano Shullazi, Mili, Plaren Dervishaj, Lenti, Mariel Fierza, Julian Meçaj, Bashkim Haxhiaj dhe persona të tjerë. Nga të dhënat operative thuhet se Mont Çekiçi administron disa shërbime në portin e Durrësit nëpërmjet disa kompanive ku ai qëndron si pronar në hije.
Edmond Koçi njihej në Durrës edhe për miqësinë me politikanët dhe drejtuesit e disa institucioneve shtetërore. Pista ku janë fokusuar hetimet për vrasjen e tij në datë 20 mars 2021 janë disa që nga backgroundi i mëhershëm kriminal dhe konfliktet për biznes në portin e Durrësit. Dy muaj më parë, në 24 janar, po në këtë zonë në lagjen 16 në Durrës, u ekzekutua në një atentat të ngjashëm mafioz Edmir Bregu, i njohur edhe si Ilir Kuçi, mik i ngushtë me viktimën Mont Çekiçi. Por vrasja e Mont Çekiçit dyshohet se mund të ketë lidhje edhe me tre ngjarjet e ndodhura përgjatë viteve 2019 dhe janarit të vitit 2021. Atentati ndaj Plaren Dervishit me 20 qershor 2019, ku ky i fundit mbeti i plagosur së bashku me shokun e tij. Po kështu, në atentatin e 1 nëntorit 2019 mbetën të plagosur prokurori Arjan Ndoja dhe Pëllum Buharemi, i njohur ndryshe si Rumi, si dhe mbeti i vrar shoferi prokurorit Andi Maloku. Vrasja e Mont Çekiçit dyshohet të ketë lidhje edhe me ngjarjen e 24 janarit të këtij viti, ku në Durrës mbeti i vrar shoku i afërt i tij, 32 vjeçari Ilir Kuçi. Siç e pat, backgroundi i Edmond Koçit është dinamik përgjatë viteve 1990-2000. Dhe në vitin 2011 ai vendos të përfshihet në botën e biznesit, ku bëhet bashk aksioner dhe ortak në një prej kompanive të rëndësishme në portin e Durrësit, në një prej tre kompanive që merrej ekskluzivisht me ngarkimin dhe shkarkimin e kontenierëve. Por objekti i aktivitetit të biznesit të tij u zgjerua në vitet e mëpashme. Ai u arrestua disa herë për armbajtje pa leje. Arrestimi i fundit ishte ai i shtatorit të vitit të kaluar, ku u kap me pistolet. Megjithse tashmë i rehabilituar në kuptimin që po merrej me biznes, ai mbante pistolet pa leje, por me një kërkesë të prokurorisë për të ndryshuar masën e sigurisë nga arrest me burg në arrest shtëpie. Gjykata e Durrësit vendosi të ndryshoj masën e sigurisë dhe ta lërë atë në arrest shtëpie. Dhe ditën kur ka ndodhur ngjarja, ditën e shtunë të datës 20 mars të këtij viti, në rreth orës 8:40 minuta, Edmond Koçi ose Mont Çekiçi duhet të ishte në shtëpi, por ai ka vendosur të lëviz me shoferin e tij, një shoferi personal i tij, me automjetin tip ML Benz, ku ai ishte pasagjer. Personat duhet theksuar se kjo është makina nga, domethënë, plumbat kanë qenë të përqendruar tek dera e pasagjerit ku dhe ndodhej viktima. Sipas të dhënave paraprake, mësohet se ai është qëlluar me Kalashnikov nga atentatorët. Ndërkohë, kamrat e sigurisë në zonë kanë arritur të fiksojnë dhe automjetin. Automjeti, i cili është një Benz gjyre zezë, është kjo makina e autorëve pak para atentatit. Në duke është një makinë me xhama të zi. Makinë e cila dyshohet të jetë e vjedhur në një prej qyteteve të Shqipërisë së mesme. Pikërisht në këtë makinë, autorët nga kjo makinë kanë qëlluar në drejtim të 43 vjeçaj. Duhet kujtojmë se Edmond Koçi është i datëlindjes 13 shkurt 1978. Ndërkohë, duhet të kthehemi tek fotoja e vitit 2008. Ne në materialin që ju prezantuam, ju sollëm dhe pamjet filmike që televizioni Klan ka transmetuar në vitin 2008, atë të arrestimit të Edmond Koçit. Është një ngjarje për cilën u desh ndërhyrja e repartit Renea. Është pikërisht kjo foto pas arrestimit me datën 14 dhjetor të vitit 2008. Ndërsa në këtë foton tjetër është Edmond Koçi sërish, por e vitit 2020. Një ngjarje për të cilën pati, le të themi, bëri bujë në opinionin publik. Arrestimi i tij në dhjetor të vitit 2008, i armatosur me një pistolet tip TT
e cila ishte me 9 fishek, një pistolet e cila i kishte numrat e fshirë, numrat serial të fshirë. Dhe në ato kohë u tha që Edmond Koçi kishte tentuar të qëllonte ndaj policisë. Ai u përfol në atë kohë si pjesë e bandës së Durrësit dhe që pritej të gjykohej së bashku me antarët e tjerë të grupit. Por për munges provash të cilat lidhnin deklaratën e të penduarit të drejtësisë, Adriatik Coli me provat të tjera, ai nuk u akuzua kur si pjesë përbërëse e grupit të strukturuar kriminal të bandës së Durrësit, një band e cila për cilën janë dënuar disa persona nga qyteti i Durrësit, një pjesë e tyre kanë vuajtur dënimin në burg dhe më pas me procedurë dhe me vendime të gjykatës lartë janë liruar. I vetmi episod paktën në ato dokumenta që ne kemi arritur të sigurojmë është ku përmendet le të themi emri Edmond Koçi si pjesë e grupit të bandës së Durrësit është vrasja e Eduard Ongarit, ajo ngjarje e 5 korrikut të vitit 1999, një ngjarje e cila vinte si pasojë si hakmarrje për çfarë kishte ndodhur gjatë muajit qershor. Gjatë muajit qershor ishin vrarë Ilir Xhunga dhe Arben Paja dhe të arrestuar për këtë ngjarje ishin në atë kohë Gazmend Braka i njohur si Gaxhaj dhe Viktor Ymeri, të cilët u arrestuan pak ditë më vonë. Si pjesë e këtij atentati në atë kohë u dyshua dhe të paktën nga banda e Durrësit u dyshua që ishte dhe Marcel Sotiri, por Eduard Ongari sipas dënave që grupi i bandës së Durrësit kishte arritur të përftonte dyshohej se të kishte strehuar autorët e vrasjes së shokëve të tyre, pasi Ilir Xhunga dhe Arben Paja ishin pjesë të njëjtit grup dhe ata vendosën pak ditë më vonë të hakmerren, po jo duke qelluar ndaj Marcel Sotirit, i cili në ato momente dhe në ato ditë pasi kishte ndodhur vrasja e dy fish në qytetin e Durrësit, i kishte shtuar masat e sigurisë. Fillimisht vritet Eduard Ongari me datën 5 korrik të vitit 1999, i cili dyshohej, por asnjëherë nuk u provua të kishte strehuar autorët e vrasjes së dy fish në qytetin e Durrësit gjatë muajit qershor. Dhe në këtë ngjarje Edmond Koçi përmendet si informator, pra personi i cili kishte informuar se Eduard Ongari ishte ulur në një lokal pranë lagjes së tij, në lagjen 16 në Durrës. Por kjo dëshmi e dhënë dhe të paktën e transkriptuar nga hetuesit, nga Adriatik Coli, i cili e përmendte me emër Edmond Koçin, që sipas tij shoqëria i thriste Simon Çekiçi, nuk sipas gjykatës nuk arrihet provohet me prova të tjera bindse dhe prova dhe pra kishim një provueshmëri ligjore për përfshirjen e tij. Por aktiviteti dhe backgroundi kriminal të paktën i skeduar zyrtarisht dhe i dokumentuar me vendim gjykate i Edmond Koçit ka qenë gjithmonë ajo e armbajtjes pa leje. Me t'u liruar pas arrestimit të 2008-s nga burgu, ai vendos t'i futet botës së biznesit, duke u bërë bashk aksioner në një prej kompanive më të rëndësishme të ngarkim-shkarkimit në portin e Durrësit, një kompani e cila në cilën ai u fut me 17% të aksioneve dhe më pas i rriti në 34%. Por çfarë ka ndodhur? Pse kjo ngjarje është le të themi kaq e bujshme? Është një atentat mafioz i mirë organizuar, duke patur parasysh lidhjet shoqërore të Edmond Koçit dhe lidhjet shoqërore të cilat janë që nga bota e krimit tek politikanët, tek biznesmenët e ndryshëm, kjo ngjarje ka një, le të themi, një rëndësi të veçantë edhe për strukturat edhe institucionet lizbatuese. Grupi i policisë, i krimeve të rënda në drejtimin e prokurorisë rreth gjyqësor Durrës po drejton hetimet për zbardhjen e kësaj ngjarje. Automjeti i autorët kanë ndjekur automjetin rreth 11 kilometra më largë.
prapa drejtorisë arsimore të Durrësit në lagjin 16 ka ndodhur ngjarja rreth orës 8:40 minuta është sipas informacionit zyrtar të policisë. Ndërsa autorët e kanë djegur automjetin e tyre në Sukës dhe të paktën sipas informacioneve dhe kamerave që ka siguruar grupi hetimor, rrugën pavarësisht se nga Google Maps ne e nxjerrim me shpejtësinë pra në rrugën më të shpejtë për 18 minuta dyshohet të jetë bërë nga autorët për 13 për 12 apo 13 minuta deri në mbërritjen në Sukës ku i kanë vënë dhe flakën automjetit. Do kalojmë tek automjeti i cili është i djegur. Është automjeti, ky është automjeti para se të digjej dhe para atentatit. Unë ftoj t'ju tregojmë dhe automjetin pasi është djegur, në cilin është gjetur dhe arma e zjarrit është një armë zjarri tip Kalashnikov me cilën është kryer dhe atentati. Atentatorët e kanë pas shenjestrën e plot dhe të sakt, kanë dashur të vrasin vetëm 43 vjeçarin, ndërkohë ka shpëtuar nga plumbat shoferi i cili në momentin që ka parë atentatorët, të cilët kanë qelluar, është larguar nga automjeti. Ky është automjeti i djegur nga autorët, i cili po transportohet, pra momenti kur është fiksuar kjo pamje është kur po transportohet drejt policisë së qargut të Durrësit. Është djegur tërësisht dhe është e njëjta tipologji ngjarje dhe i njëjti mekanizëm që po përdoret nga atentatorë të ndryshëm në ekzekutimet të tilla mafioze. Pra kryejn atentatin dhe më pas djegin në periferi automjetin. Brenda automjetit është gjetur dhe arma e zjarrit tip Kalashnikov. Por pistat e hetimit janë të shumta deri në këtë moment, që nga backgroundi më hershëm i tij kriminal i Edmond Çekiçit tek konfliktet për biznes në portin e Durrësit dhe këtu ka një pikë pyetje edhe për cilën po flitet shumë dhe në media. Një pistë e cila thuhet që gjithë diskutimi dhe gjithë debati dhe gjithë ngjarja ka lindur për kontrollin e portit të Durrësit. Pra, për kontrollin e portit të Durrësit bëhet fjalë për aktivitet kriminal apo për aktivitet të lishëm, kjo mbetet për t'u verifikuar nga grupi hetuesve. Por pikpyetjet janë të shumta se çfarë po ndodh në Durrës, se është një personazh i cili në një raport të vitit 2016 Edmond Koçi të policisë përmendet si lidhje shoqërore me Lulzim Berishën, me Emiliano Shullazin, Plaren Dervishajn, Mariel Fierzën, Julian Meçajn dhe Bashkim Haxhien dhe persona të tjerë dhe sipas të njëjtit raport thuhet që ai administronte disa shërbime në portin e Durrësit. Sigurisht mbetet të kemi përgjigje definitive për autorët, të cilët duhet të theksojmë edhe një fakt tjetër, dyshohet të jenë vrasës me pagesë, se kush janë autorët, ekzekutorët dhe kush janë porositësit e këtij atentati, por gjithçka do jetë në respekt të hetimeve që po bëhet nga grupi hetimor i përbashkët mes policisë Durrësit, policisë drejtorisë përgjithshme të policisë shtetit dhe prokurorisë së Durrësit. Ne do shkoputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do rikthehemi me temën e dytë, një ngjarje e ndodhur ditën e djeshme, një arrestim i bujshëm i policisë së shtetit. Nga reparti Renea është bërë arrestimi në Larushk të Niklës në Fushkruj i shumë të kërkuarit Albert Zaja, 37 vjeçari, emri të cilit ne kemi përmendur për herë të parë në këtë emision, si i dyshuari kryesor pjesëmarrës në ekzekutimin e Shkëlzen Kastratit, ngjarje e ndodhur me një shkurt të këtij viti në qytetin e Fierit, por për më shumë detaje të dhëna dhe pamje filmike pas hapësirës publicitare. Si që theksuam, në pjesën e dytë do flasim për një prej operacioneve të suksesshme i cili duhet përgëzuar, i repartit Renea të policisë së shtetit, i cili ka bërë të mundur kapjen e shumë të kërkuarit Albert Zaja. Po çfarë ka ndodhur një ditë më parë në qytetin e Fushkrujes dhe më konkretisht në fshatin Larushk? Për më shumë, ndiqni materialin e përgatitur nga kolegu Valdi Gjini.
Ky është Albert Zaja, 37 vjeç, njëri nga personat më të kërkuar gjatë javëve të fundit, i cili u arrestua pas ditën e 21 marsit në fshatin Larushk të Fushkrujës. Albert Zaja ishte shpallur në kërkim për vrasje me paramendim të kryer në bashkëpunim ndaj shkëlqen kastratit me një shkurt në fir. Këto janë pamjet e operacionit për arrestimin e tij. Në aksion të koduar Nikla, morën pjesë forcat speciale Renea, duke zbarkuar në fshatin Larushk. Pasi shërbimet operative të policisë ishin informuar se një nga vrasit e dyshuar të shkëlqen kastratit strehoi pikërisht në këtë zonë. Pas marrjes dhe verifikimit të informacionit, forcat e shumta policore u nisën drejt Larushkës. Ndërhyrja në fshatin Larushku bën nga Renea. Kjo për shkak edhe të rrezikshmërisë së këtij personi që konsiderohej si i tillë informacionet policore. Albert Zaja strehoi në këtë shtëpi. Gjatë ndërhyrjes së policisë për kapjen e tij, 37 vjeçari ishte i armatosur. Sapo pa forcat policore, ai tentoi të fshente një pistolet tip Glock, duke mbuluar me baltë. Në momentin e arrestimit ai nuk bëri rezistencë, ndërsa arma ju gjetë dhe sugestrua nga efektivët e policisë. Albert Zaja është me mas siguri arrest në burg në mungesë për vrasje me paramendim të dhënë nga gjykata e Fierit. Ai akuzohet si njëri nga 4 personat që ka marrë pjesë në vrasjen e shkëlqen kastratit me një shkurt në qytetin e Fierit. Tre të akuzuarit e tjerë zyrtarisht për këtë ngjarje janë Elmir Tufa, Elson Xhechuka dhe Roland Cara. Vrasësit e kastratit u dhotonin me një Foristrat Range Rover. Ata hapën breqëri me një Kalashnikov me silenciator ndaj kastratit, që u dhotonte me një makinë Mercedes. Pas vrasjes autorët u larguan me shpejtësi drejt mbrostarit, duke dalë në Unazën Fier Vlorë dhe në bigalimin e Baltës dogjën automjetin. Prandaj u larguan me një makinë tjetër. Emisioni Unico ka mësuar nga burime brenda grupit hetimor se në këtë atentat morën pjesë edhe dy makina të tjera që kanë ndihmuar autorët për t'u larguar pas vrasjes. Njëra nga këto makina është tip Audi, që dyshohet se i përket pikërisht Albert Zajës, 37 vjeçari të arrestuar në Larushk të Fushkrujës. Pas arrestimit, ai u dërgua fillimisht në drejtorinë vendore të policisë të Tiranës dhe më pas drejt komisariatit të Fierit. Ndërsa tre personat e tjerë të akuzuar si të përfshirë në krim, janë në kërkim. Njëri prej tyre, Elmir Tufa, në intervistën që dha nga arratia për emisionin Unico 3 javë më parë, mohoi implikimin e tij, duke thënë se ka prova që ditën e vrasjes ndodhej në Kruj dhe jo në Fier. Por Albert Zaja është një nga 4 personat e shpallur në kërkim me vendim gjykate me datën 19 shkurt të këtij viti. 19 ditë pas vrasjes së shkëlqen kastratit, gjykata e rrethit gjyqësor Fier me një vendim të arsyetuar ka vendosur të shpallë në kërkim dhe të pranoj kërkesën e prokurorisë rrethit gjyqësor Fier për shpalljen në kërkim me masën e arrestit me burg për 4 persona ku në krye ishte Albert Zaja, 37 vjeç banues në Fushkruj, Elmir Tufa, 29 vjeç banues në Fushkruj, Elson Xhechuka, 27 vjeç banues në Kamës dhe Silvio Cara, 39 vjeç banues në Tiranë. Tre personat e fundit vijojnë të jenë ende në kërkim. Këta janë 4 personat që siç e tham janë të shpallur me vendim gjykate si të dyshuar të përfshirë në ngjarjen e një shkurtit, por policia dhe prokuroria dyshon se vrasja e shkëlqen kastratit të jetë paguar dhe të jetë porositur nga persona të tjerë për të cilët po punohet për identifikimin e tyre. Por të rikthehemi tek kapja e Albert Zajes, 37 vjeçarit me profesion mekanik, i cili ditën e djeshme është arrestuar nga reparti Renea. Këto janë pamjet që policia e shtetit ka sjell dhe ka servuar për mediat pas operacionit të kapjes së tij. Ai mbante në duar një pistolet tip Glock. Ktu është momenti pasi le të themi është ndruar në shtëpi dhe është transportuar drejt policisë së Fierit. Kjo është arma të cilën sipas policisë, armë tip Glock Albert Zaja mbante me vete në banesën ku ishte strehuar dhe të cilën ka tentuar ta fsheh në baltë në momentin që ka konstatuar pranin e policisë. Por arma është gjetur falë ndërhyrjeve të shpeta të efektivëve të repartit Renea. Një operacion i rrezikshëm, por i mirë organizuar i strukturave të policisë për kapjen e tij. Operacioni i koduar Nikla, por cilat janë pamjet e Albert Zajës? Dhe temi, Albert Zajën ju e keni parë përgjithsisht
me një mjegër të shkurtër në foton e Timsit që është publikuar më herët në media, ndërkohë ditën e djeshme ai ka qenë me këtë pamje, me mjekër i qesur tullac dhe gjithë balë, sepse ai ka tentuar t'i largohet të strukturave të policisë, por e gjithë banesa e tij ka qenë e rrethuar nga policia. Mjekrën dyshoj ta ketë mbajtur për t'u kamufluar dhe për të mos rënë në sy. I është një operacion i cili është zhvilluar në sekret të plot nga strukturat e policisë. Ndërkohë, sipas të dhënave që ne kemi, po vijon puna për kapjen e tre personave të tjerë, të cilët dyshohet të jenë të përfshirë në këtë ngjarje. Të paktën janë informacionet që kanë dalë nga vendimi i gjykatës së rrethit gjyqësor Fier. Por ne për këtë ngjarje kemi marrë disa ditë më parë, rreth 2 javë më parë kemi marrë një intervistë njërin prej të kërkuarve, Elmir Tufa, 29 vjeç, i cili është lidhje shoqërore e Albert Zajës nga Arratia. Elmir Tufa ka folur për emisionin Uniko duke dhënë versionin e tij rreth akuzave të ngritura nga policia. Ai ka dhënë versionin e tij duke ngritur pretendimin se në momentin kur ka ndodhur ngjarja me datën 1 shkurt të vitit 2021, në orën kur ka ndodhur ngjarja, ai ka qenë në qytetin e Krujës me automjetin e tij dhe për këtë fakt ai ka paraqitur dhe deklarata notariale të personave të ndryshëm, të cilët ai pretendon se kanë qenë në shoqërinë e tij në qytetin e Krujës në momentin kur ka ndodhur ngjarja në qytetin e Fierit dhe sipas tij ai e ka patur të pamundur të ishte njëkohësisht në dy vende. Ai ka sjellë dhe këto pamje filmike, të cilat në emision ai premtoi se do t'ia vinte në dispozicion dhe organeve lizbatuese dhe prokurorisë Fierit. Ndërkohë ai pretendoi se ka patur dhe shkëmbime mesazhesh me të afërm të tij që përforcojnë variantin e tij se ka qenë në qytetin e Krujës. Por Elmir Tufa, i cili ishte në dy emrat e parë të përmendur nga policia, së bashku me Albert Zajën, ishte personi i dytë i cili përmendej si i dyshuar i përfshirë në ngjarjen kriminale, ka qenë me mjekër sipas tij në ditën me datën 1 shkurt kur është kapur nga kamerat e sigurisë dhe kishte hequr mjekrën pasi ishte në kërkim, kështu tha dhe ai, që mos t'identifikoj, por dha dhe intervistën. Ai vijon të jetë në kërkim dhe premtoi që me të dorëzuar dokumentat në polici dhe pamjet filmike, do të studionte dhe variantin për të dorëzuar. Një pjesë të intervistës së ti, të dhënë për emisionin Uniko, do të andishni në fund të emisionit. Por, ai ka folur dhe për Albert Zajën, për Audin e famshëm, Audi i cili mendohet ketë transportuar autorët, të cilët me një mjet tip Range Rover kanë vajtur në qytetin e Fierit dhe pasi ka marrë informacione për lëvizjet e shkëlqen kastratit, kanë qelluar me një armë zjarri MP5 me silenciator shënjestrën, të cilën e kanë lënë të vdekur në vend. Me Range Roverin, i cili sipas informacioneve dhe verifikimeve të policisë rezultonte i vjedhur në Greqi, ata janë larguar dhe në periferi të qytetit të Fierit e kanë djegur automjetin dhe më pas këtu fillon, le të themi, ajo që dyshon dhe policia, janë transportuar me një automjet. Ekzekutorët janë transportuar me një automjet tip Audi, i cili sipas policisë është në pronësi të Albert Zajës. Albert Zaja, që nga data paktën mesdita e 1 shkurtit, për cilën flet dhe Elmir Tufa, nuk ka humbur gjurmët. Elmir Tufa flet konkretisht për njohjen me Albert Zajën, flet konkretisht se ai ka hipur në automjetin tip Audi 2 apo 3 ditë përpara se sa të ndodhte ngjarja, por Elmir Tufa mohon të ketë lidhje me ngjarjen. Në kërkim, siç e theksuam, janë dhe dy personat e tjerë, Elson Gjeçuka nga Kamza dhe Silvio Cara nga Tirana, të dy personat të cilët
i vjojnë të jenë në kërkim policor, por çfarë do ndodhë me këtë ngjarje, cila do t'jenë zhvillimet e tjera në pikpamjen e provueshmërisë hetimore, fakteve penale në ngarkim të 4 personave të shpallur zyrtarisht në kërkim nga policia, apo vijimi hetimit për personat, për porositësit e këti atentatin, mbetet të presim zhvillimet e reja, sepse do të ketë pak të në informacionin që kemi, do ketë zhvillimet të tjera për dokumentimin dhe provu e shmërin ligjore të kësaj ngjarje të rënd. Por, duha të aritheksoj, vlerësimin për repartin Renea për kapjen e këti personi, se a është fajtor dhe çfarë provash dhe cila është alibia e ti, të do duhet të ndjekim në proceset gjysore që do bëhen në gjykatën e fjerit. Unë ju falenderoj që në ndoqët. Në mbyllje do ndiqni një fragment të përmbledhur të intervistës të kërkuarit tjetër për ngjarjen e vrasjes së Shkëlzen Kastratit, Elmir Tufës, një intervistë dhënë nga arratia e tij, i cili është dhe njohje dhe lidhje shoqërore e Albert Zajes, por që në këtë intervistë ju do e rindiqni, mohon që të kishte dieni apo të ketë marrë pjesë në çdo lloj mënyre në atentatin ndaj Shkëlzen Kastratit. Faleminderit që na ndoqët, natën e mirë. Ju akuzoheni së bashku me tre personat e tjerë, Albert Zajen, Elson Gjeçukën dhe Silvio Caren, që të keni marrë pjesë drejt për drejt apo indirekt të do ta përcaktoj policia në organizimin dhe vrasjen e 42 vjeçarit Shkëlzen Kastrati. Një ngjarje e cila ka ndodhur sipas njoftimit zyrtar rreth orës 10:30 minuta në Fier dhe datës 1 shkurt. Po. Në vendin e quajtur Ura e Sheqit. Dhe ekzekutimi është bërë me një armë zjarri MP5 me silenciator. A mund të na thoni çfarë ju lidh ju drejt për drejt apo në mënyrë indirekte me vrasjen e Shkëlzen Kastratit? Me vrasjen e Kastratit mos u lidh asnjë lloj gjëje. Unë atë dite, unë kam qenë në kryuj. Nga ora 7 ca, e mëgjesit, me datën 1 shkurt, kam dalë nga shpia për të shku dhe në kryuj. Që ki ishin ca gjyqje, ca miqtë mi, edhe ishim atje, në kryuj. Nga ora 8, unë kam qenë në kryuj. Nga ora 8. Aty kam qenë kafe, kam pas ca, ka qenë atë dy avokat dëshmitarë aty që i kam, kanë qenë edhe ca si njofin dhe i njof, kam edhe deklaratat këtu, që gjitha, edhe unë kam folë edhe në telefon, para si në gjitëm për kruj, kam marë, dikëm telefonin mik, i kam thonë që jam tu në gjitëm kruj, që kishim gjyqë atje, a i miku, edhe më tha, okej, okay, më pritëm kruj, më regull, kam shku më kruj, jam ullëm kafe, afer e fajzën bank aty më kafe, ke kafe aty, edhe kam prit, edhe i nuk erdhë u vundu pak, edhe kam marrë prapë në telefon atë i kam thonë, hajde si jam kruj. Unë kam që liza telefonike që unë atë dite kam qenë kruj. Kush është ky? Ky është Elmir Tufa, ky jam unë. Ky jam unë. Tu kam me të njëjtin kostum? Po, jam me të njëjtin kostum, vetë sa aty kam qenë me mjekër, edhe këtu jam para mjekër. Po, gjithsesi, unë kam edhe këtu foton që kam se me mjekër. Këtu është një person me mjekër. Po, aty është një person me mjekër dhe ja ku jam unë jam ky. Tu jam me mjekër se këtu jam rrujt, nga kushtet që jam kërkim, jam rruqës. Pra Elmir Tufa me mjekër dhe Elmir Tufa pa mjekër. Po. Çfarë ju lidh ju me Albert Zajen dhe në çrrethana e njihni Albert Zajen? 37 vjeç. Albert Zajen e njoh në rrethana se jemi domethënë në një fshat, e kupto? Edhe flasim, rrim, kemi hungur buk, kemi pi kafe, e njoh në rrethana, kaq. Thjesht vetëm shok, do më thonë, nga këto rrethana që një ofsina, një fshat, sikur që rrinë quna, do më thonë, të lajgjës, rëpë tonë, e kupto? E keni shok të lajgjës. E dini sot ku ndodhët Albert Zaja? Jo, nuk kam dje një fare. Dini qëfar e lidhët Albert Zaja me vrasin e Shkëlzen Kastratit? Fare, se qa ka bo, se qa s'ka bo, unë nuk kam lidhje fare me këto ngjarje, nuk jam dje një fare për asgjë. Po mirë. Albert Zaja kishte bler së fundmi një Audi. Prej sa kohësh kishte bler të Audi? Nuk e di. Vetëm thjesht
Un kam net me të, kam hongër në bukë, më kam marrë shumë. A keni hyp ju në këtë automjet i cili si pas policisë rezulton tjetë përdorur ditën e ngjarjes? Unë në të automjet kam pëshyp për para, dhe më thonë që e ta kushim. Kur thoni për para, qëfar periude keni parasysh? Sa ditë para ngjarjes keni hyp makinë? 2-3 ditë para ngjarjes, ka pas që kam pëshyp matë makinë. 2-3 ditë para ngjarjes. Po për qëfar arsye? Po... Merte për shumën, se s'kishim makine, leshim lavash të la makine, merte me shok tjerë, shkojshim, pishim kafe me ta se bashku, hajshim buk, dhe më thonë me i lajshim i fshat aty. Po ju kishte folur Albert Zaje për ndo një plan, një organizim për vrasje ndo një personi? Jo, fare, su më ka fol fare. Po kjo makinë ku është blerë, ndje një në tënde? Nuk Kujtë di. Kujtja ka marë? Nuk i di fare. Me targa shqiptare, me targa të huje, me qëfar targa shqishte automjet? Me targa shqiptare ka pas automjetin. Nemrin e vete pa të kalu? Nuk e di këto gjona. Nuk ishte interesu fare? Nuk më intereson të fare, thjesht vetëm me takoshëm, pishim kafe, hajshim buk. Me këto mohabet e gjona këshu fare, s'kam lidhje fare nga këto gjona fare. Jo flasë, po të pysë vetëm për Audin tashme. Po. Kur ka ardhë në fshat, kur e keni pa për herë të par Audin? Audin e kem pa për herë të par 2-3 muaj. Më për para? Po. Albert Zaja me qëfar merët, me qëfar profesioni është? Ka pëspunu ke i shpresa alë këshu. Ka pëspunu aty është i shpresa alë. Përse nuk dorëzohen në polici? Nuk dorëzohen polici, të shi nuk dorëzohen polici për arsye se këtu kam prova, kam gjona, kam dërgu avokat. Këto të shi s'kan arrit të marrin pami filmike se unë ku jam do dhe dite. S'kan arrit? A keni pasur biseda telefonike me Albert Zaja në atë ko? Në atë ditë? Në atë ditë më ka marrë në WhatsApp në telefon, më ka marrë në WhatsApp, ha që të bo, thash jam krui, hiq. Jam krui. Në qa orët ka marrë në WhatsApp? Ka qenë ora 11 e ca, kur më ka marrë në WhatsApp, më tha ku i je, thash jam krui, thash të u marrë me vlanë i lirë, thash për i gjyqë. Pa? A, mirë, më tha më kotë, tha me hongër buk. Ja, thash për zotin, jam krui. Kaq. Si çdo ditë herë tjera merrta pim kafe, hajm buk, u ishim me çunat e shkojshim, hajshim buk.